Sidoqoftë, një nga punët që e presin qeverin Kurti 2 është edhe reforma në sistemin e drejtësisë, duke përfshirë vettingun që pritet të vazhdojë me intensitet të shtuar, duke nisur që nga kjo javë. Në Ministrinë e Drejtësisë paralajmërojnë për krijimin e një grupi të brendshëm që do të nisë punën për hartimin e projekt ligjit për vetting. Skenarët janë të gatshëm se si do duhet të realizohet vettingu në drejtësi. Pas punës së dy grupeve punuese, njëri në qeverinë Kurti e tjetri në atë Hoti, procesi reformës në sistemin e drejtësisë pritet shpejt të vazhdojë. Kjo do të bëhet me nisjen e punës për hartimin e projekt ligjit të vettingut që më pas do të votohet në Kuvendin e Kosovës. Ne kemi të prioritet vettingun dhe qysh nga kjo javë do të filloj me grupin punues brenda ministris, për natyrisht do të konsultohen edhe gjithë akteret tjerë, përfshi shoqinë civile, pastaj edhe vetë mbështetësit ndërkombëtar, në që ta kemi një proces sa ma gjithë përfshirës. Ata që punuan në grupin që hartoi skenarët për vettingun shprehen të gatshëm të bashkëpunojnë sërish. Megjithatë, kanë dilema nëse ligji mund të hartohet pa ndryshime kushtetuese. A është e mundshme me u bë vetëm një projekt ligj, duhet me i pa ekspertët qeveritarë besoj në bashkëpunim me ata kushtetues që ta shohin nëse kemi nevojë me ndërhyjnë në kushtetut, apo që duhet mjafton me shku me një ndryshim ligjor. Pra kjo do të jetë dilema e këtyre ditëve besoj në momentin kur fillon me u hartu projekt ligji edhe avancimi i sistemit të vettingut brenda sistemit të drejtësisë. Kjo do të jetë dilema e vetme. Realizimi gjithë kësaj reforme po shihet i pamundur nëse nuk ka vullnet politik nga të gjitha partitë. Dokumenti i kaluar i përcakton skenarët e reformës dhe njëri ndër ta do të thotë është edhe vettingu. Mirë, po nuk flet më pastaj për degëzimet të vettingut dhe për mënyrën se si do të ndërtohet vettingu. Dhe për këtë arsye, në drejtim të zhvillimit të një procesi të vettingut, domosdoshmërisht kërkohet një grup i specializuar i cili do të ketë mandat vetëm çështjen e vettingut. Sipas skenarëve të propozuar, janë 4 mënyra për realizimin e kësaj reforme: opsioni status quo apo gjendja aktuale, opsioni me ndryshime ligjore kushtetuese, i treti si versioni kombinuar dhe opsioni fundit, vettingi plot dhe i përhershëm.